Juli debaton me Meritonin në një situatë të ngrohtë dhe të pikante në Big Brother. Ai nxiton të shprehë opinionin e tij duke akuzuar Meritonin dhe Romeon për sjellje të pakuptim të kaluar. Juli shpreh mrekullimin e tij për faktin se, me gjithë konfliktet e tyre të mëparshme, ata tani duket se janë bërë shok. Ndërkohë që Juli vazhdon të shpreh kritikën e tij ndaj Meritonit, ai thot se ai është një njeri fallto dhe nuk e vlerëson as pak bashkëshortësinë e Romeos. Kjo akuzë e Juli shkakton një reagim të menjëhershëm tek Meritoni, i cili ndjehet i ofenduar dhe i shqetësuar nga kritikat e Juli ndaj tij dhe të Romeos. Ndërkohë që tensionet rriten mes tyre. Ata përbalohen me sfida të reja dhe me nevojën për të komunikuar dhe për të zgjidhur konfliktet e tyre në mënyrë të qetë dhe të zgjuar. Komunikimi i hapur dhe i ndërgjegjshëm mund të ndihmojë në rivendosjen e marrëdhënieve të shëndetshme dhe të harmonishme në grup.